Kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha deklaroi në një konferencë përshtypse ndaj anëtarëve gjykatës kushtetuese po ushtrohet presion nga qeveria dhe krimi për të zhvlerësuar përgjimet e SKAJ ECC si indicie të vlefshme. Se mbi gjykatësit kushtetues, presione nga më të paimagjinueshmet po ushtrohen nga narkoshteti me në krye Edi Ramën. Por pavarësisht se cili do të jetë vendimi i gjykatës kushtetuese, Berisha thotë se ka një mekanizëm që do të faktojë lidhjet e qeverisë me krimin. Komisioni i vërtetës i përbër nga qytetar, nga zyrtar, antar të partive politike dhe antar të shoqërisë civile, edhe përfaqësues të komunitetit ndërkombëtar, do të jetë përpjekja e saj më madhore dhe programi i saj. Duke komentuar situatën e tensionuar në kuvënd të enjtë, Berisha tha se futja e forcave të policisë në oborrin e parlamentit është një rast i papresedent. Ai akuzoi kryeparlamentaren për dhënien e urdhrave të palishme gardës së Republikës për të ndaluar deputetët e opozitës. Veprimet e djeshme janë tipike të një diktature, sepse hodhe helme toksike, thoshte Spiro Gjoka, në një kohë kur ato ishin substanca parfumike. Është çështje